Që prej kësaj të mërkure, ekipi olimpik shqiptar është në Paris. Shqipëria do të përfaqësohet me 8 sportistë. 4 kanë arritur normat, ndërsa 4 shkojnë me ftesë. 3 mundës, 2 atletë, 2 notar dhe 1 qitse. Ky do të jetë përfaqësimi i 10 në lojrat olimpike verore, në të cilën kuqezinjt ende nuk kanë fituar medalje. Mendoj që do t'i sjellim Shqipërisë një medalje. Qoftë edhe bronzi, por janë në një formë të jashtëzakonshme, janë kampiona bote, do të jetë shansi i parë që ne pretendojmë realisht se nuk kemi vetëm një kandidat, po kemi 3 kandidat. Më së shumti shpresohet medalja në mundje me sportistët Abakarov, Dudajev dhe Valiev. Emocionet janë të jashtëzakonshme. Ne shkojmë me 3 sportistë, Islamin, Zelimin, Qermenin, kështu që është një emocion dhe një përgjegjësi ndryshe. Kemi kryer fazat përgatitore në mënyrë më të mirë të mundshme, duke marrë maksimumin, kështu që shpresoj që Shqipëria kësaj radhe të bëjë historinë dhe me të vërtetë do ishte një arritje për sportin shqiptar, po në veçantë edhe për mundjen. Skuadra olimpike shqiptare u shoqërua nga kryeministri Edi Rama, i cili do të ndjek nga afër ceremoninë e hapjes së lojrave olimpike Paris 2024 që do të mbahet më 26 korrik. Në olimpiadën e Parisit do të marrin pjesë 10.500 sportistë nga gjithë bota, që do të garojnë në 32 disiplina të ndryshme.